Ndryshimi i përvitshëm i skemave të subvencionimeve në bujqësi dhe blegtori po shton edhe më shumë pakënaqësi tek ata të cilët punojnë tokën. Teksa, Ministria pritet të shohë më me prioritet ata që bashkohen në ata ashtu quajturat shoqëri bujqësore. Shembuj të tillë janë të paktë dhe renditen disa arsye se përse bashkimi i fermerve nuk po funksionon. Fjala nxit shembulli i dukon. Ne kemi fjalë, i themi fermerit bashkohu se do fitosh. Nuk kemi shembuj që kanë funksionuar dhe ti themi urno, pra kemi 30 vjet që nuk kemi një SHPB që vërtet funksionon. Fshatari jon është mosbesues, është edhe me pak, është shumë i limituar, me 1 hektar tokë, por ka raste ku ka edhe më pak. Minimumi për të krijuar një SHPB duhet 7 fermer, të cilët nga 100 milion xhiro që kanë secili që nuk taksohen, i thon 700 milion vjetra xhiro, po të bashkohen SHPB, paguajnë 5% atin fitimi. Pra gjen dikë që të kaloj nga subjekti pataksueshëm në subjekt taksueshëm. 3.2 miliard lek që qeveria ofroi për sektorin e bujqësisë sipas ekspertëve janë taksat që do t'u merren fermerve nga paketat e reja fiskale pasi përqindje e buxhetit nuk ka ndryshuar. Është hequr 6% që është mbi 6 milion euro dhe 10 milion euro janë efekti i 10% të TVSH-s të shtuar me 1 janar të këtij viti. Pra nuk kemi shtesë të paras publike të injektuar në skema, por kemi një paksim, një zbritje në 3 herë të fondeve që bujqësia, që qeveria jep për bujqësin. Mua më duhet sa përqind e buxhetit dhe kur të kapim 2%, 3%, 7%, atëherë jam i kënaqur. Sot që është 1%, 1.5%, unë nuk jam hiq i kënaqur dhe nuk më impresionon. Madje sipas kreut të sindikatës së fermerëve, as 3.2 miliard të premtuara nuk do të shkojnë drejt për drejt tek fermerët. Edhe ky 3.2 miliard që ishte për subvencionim direkt për fermerët është masakruar. Është pa kuptim të shohësh në VKM që shkojnë në fonde publike për krijimin e tregjeve të shitjes së fruta perimeve në për qytetin, në për bashki. Një paradoks tjetër ishte dhënia 500 mijë euro për Universitetin Bujqësor të Kamzës. Si mund të thuash që është mbështetje direkte për fermerët dhe t'i kalosh universitetin, ndërkohë që është institucion një sfere tjetër që natyrshëm ka lidhje dhe duhet lidhur me bujqësinë, por fondet duhet i marrin nga Ministria e Arsimit, që nga fondi 3.2 miliardë do jepen për të shtuar sipërfaqe të serave. Ne ja kemi thënë ministrës që nuk është momenti për shtuar sera kur ty po të braktisën 30% të serave të ngritura. Fermerët janë duke përdorur çdo mekanizëm ligjor që nga protestat e deri te depozitimi i projektligjeve në kuvent. Për të bindur qeverinë që të ofrojë për sektorin e bujqësisë po aq fonde sa ofron Kosova dhe Maqedonia e Veriut.